Kanal Tokësor. Jemi rikthyer në këtë P4, pjesë 4 të emisionit. Me kafe Borbone gëzuar festat. A dhe me ujë Selita. Reagon në rrjetet sociale diarre dhe jo vetëm. Jam në studio me Ilir Kullën, ekspert sigurie, mik i vjetër i emisionit dhe miku im. Përballa Fred Cakos. Kënaqem çdo të premte me këta dy personazhe, sepse janë njerëz që funksionojnë me disa nivele. Se jeni mësuar me njerëz bazik, që jeni vetëm në një nivel. Jo, tre nivele, katër, pesë herë pas here. Dhe plaset pyetja në ekran, ndërkohë ne të kam dërguar një klip që ma nisën tani, Cakos do i pëlqej shumë, jam i sigurt dhe Kullës. Pak më parë ne plasim një muzikë që unë ngatrova, nuk ishte Rammstein në fakt ata që dëgjuam. Nuk ishte Rammstein. Apo ishi ti këtu kur e thashun Rammstein? Po, po. Nuk ishte Rammstein, ngatrova unë në fakt, më duk si Rammstein, po ishte një grup i legjend që quhet Sepultura. Dhe kanë një klip, ja nisa Ledios, mbas e mbyllëm emisionin me këtë sot, që quhet Territori. Dhe në fakt klipi i Cako është thjesht historia e luftës së përreshme midis palestinezëve dhe izraelit. Mbas e mbyllëm me këtë sot. Kam botuar një libër, unë tërshi, luftrat 1500 vjeçare që janë bërë midis të dy palve. Do më erë kam brarë këta, erë ata, kam bërë masakra. Në 9 minuta kohës do bjerë gongu dhe se vazhdojnë më shumë se 23 vjeta, ne kemi 4 minuta e gjusë për se cilin për të përgjirë kësaj pyetje. Go! Alors, on dans. Dhe filloj me Kullën, pasaj me Cakon, këtu s'ka debat, s'ka ko për debat, ka 4 minuta e gjysë Kulla, 4 minuta e gjysë Cako. Kulla, ky është momenti jot. Duke u nisur nga kriza e fundit, serbe si shfonëm javën e kaluar. Është Serbia, është projekti i botës serbe, dhe Serbia tashmë duke ndjerë, dhe duke sigurisht ka shtet fort edhe ka historik shtetit, duke ndjerë që lufta në Ukrajinë nuk po shkon në favor të Zelenskit, duke ndjerë edhe situatën që po lëviz në pjesët tjetër të botës, në tashin janar, zjerojt, BRICS-i etjerë, Serbia tani kërkon më shumë për vetën. Dhe mirë që keni vënë hartën që t'ja shpjegoj njerëzve. Po, pra, Serbia ka një potencial destabilizus në Kroaci, por nuk ka që bëjë Kroaci sepse është antari NATO-s dhe antari i BE-s dhe është edhe një fuqi ushtarake. Andaj është e kujdesshme. Me Ungarinë ka një marrëdhënie të mirë sepse e ka të qartë që mund të ishte Hungaria pastaj që mund ta destabilizonte me hungarezët e Novi Sadit, pra të veriut të Serbisë. Rumaninë ka aleate për sa i përket Kosovës. Me Bullgarinë ka marrëdhënie shumë të mira si dy vende slave. Por ndërkohë, vetëm vizita e presidentit bullgar para një javë në Kosovë shqetësoi sepse ai ishte shumë i qartë për pavarësinë e Kosovës. Dhe Serbia ka komunitetin e serbëve në Bosnjë, që do të thotë gjysmën e Bosnjës. Republika Serbska? Po. Ka komunitetin e serbëve në Malë të Zi, komunitetin e serbëve në Kosovë dhe komunitetin e serbëve në Maqedoni. Pra Serbia thotë, duhet më jepni mua çfarë më takon në mënyrë që të ketë paqe. Nëse ju do vazhdoni të msulmoni apo doni të destabilizoni Serbinë nga brenda, atëherë në këmbim të kësaj unë do destabilizoj rajonin. Pra ajo që unë kam thënë s'do ketë një luftë të madhe, por do ketë shumë konflikte të vogla. Pra ti thua arma më e fortë e Serbisë në momente janë në një farë mënyre enklavat serbe jashtë Serbisë. Komunitetet serbe, sepse në Bosnjë... E u i quajtë enklava, në fakt nuk janë enklava, janë komunitetet serbe. Komunitetet serbe, dhe çështja është... Mitrovica në rastin konkret në Kosovë... Çështja është... Ungaria me... Mali i Zi, që është vëndë antari NATO-s dhe vëndë antari BE-s, se keni vënë hartën shumë mirë, sot ka është në kontrolin e Serbisë, kontrol politik të Serbisë. Është një parti serbe ati që është pushtet? Partia kryesore. Kryetari i parlamentit ishte në krah të Vučićit kur fituan zgjedhjet. Kisha serbe. Është ajo që rrezon Djukanovićin dhe ka marrë kontrol. Po kisha serbe është kisha ruse. Nuk është e rëndësishme kjo gjë. Në Bosnjë, ata përveç që kanë komunitetin, kanë gjysmën e popullsisë, kanë dhe gjysmën e territorit. Do diku duket se e dha sinjalin, dha një sinjal dje. Do diku tha që kërkon pavarësinë. Pas disa javësh do shkputemi, tha. E kemi ndarë mendin për mundi ta bëjnë?
E ka mundësi, sepse kanë dhe teritorin dhe popullsinë. Ma dje, nuk e di sa keni qenë një herë në Bosnjë. Jo, s'kam qenë asherë. Ajo pjesa ku jeton serbët e Bosnjës, është komplet pjesë malore, fillon nga këtu nga kufiri me Malezi dhe ngjitë shkon Hercegovina sot. Me kufime me Kroacinë dhe janë këshu, janë zona malore ku s'ka kush ku jetoj dikush tjetër atje. Është zona malore komplet Republika Srpska. Po. Dhe ata janë edhe njerëz çuditshëm se janë shumë fortë. Nuk do njohin ndërkombëtarët. Po kush e vret? Nuk e vëti më. Kur ka filluar lufta në Jugosllavi, prit kullak, do di ku kërkot të gjërë serios, apo e bën për shantash? E bën për pazar, për çfarë po e bën? Do di ku është dhe serios dhe shantash. Që do të thotë me një referendum ata, po pse kanë bërë deri tani? Sepse nuk ka qenë situata ndërkombëtare kjo që ka qenë pra ta thash, ki parasysh, ajo që po ndodh në Ukrainë, i ka dhënë zemër këtyre. Po grikët kanë mos e ndalojnë do dikun edhe pse kanë shpallur non grata. E ç'do bëjnë? Do sjellin prap luftë, do sjellin prap ushtrim në Ballkan. Këtë gjë mund të bëjnë. Ata kanë thënë që s'duan më të angazhohen. Kjo situatë që sot në Ballkan, çan, ka filluar në 2008-2009 kur erdhi Obama, se deri në 2009 kur ishte Bushi, amerikanët ishin në Ballkan me trupa. Doktrina Obama erdhi dhe i tërhoqi. Po. Dhe ai la Ballkanin BE-s. Dhe kjo situata. Ishi tërhoqi edhe nga andej nga lidhja. Dhe kjo situata. Na. Dhe kjo situata. Tash ata në Kosovë po sjellin disa trupa të KFOR-it. Në mënyrë që të paktën prezencën që kanë në Kosovë, por ki parasysh fuqia shantazhuese që ka Serbia. Ndaj kusurit të tjerëve është një fuqi goxha e madhe. Prandaj them, bota serbe, njerëzit duhet të kuptojnë fjalën. Bota serbe dhe fuqinë shantazhuese të Serbisë. Faleminderit Kulla, ishte tmerrsisht qartë dhe i thjeshtë shpjegimi. Kam një këndvështrim pak më ndryshe. Unë një radhë parë jam i vetmi person ndoshta në Shqipëri që kam mbi 15 vjet që them do ndryshohen kufijtë e Ballkanit. E kemi thënë platforma 2030. Këto nuk janë platforma vetëm të botës serbe, po në radhë parë janë platforma të Illuminatit. Ata duan të ndryshojnë dhe të rregullojnë në Ballkanin. Llogaria e Serbisë, e nacionalistëve serb, është që të marrim zonat e banuara me shumicë nga serbët dhe të falim ato që nuk janë serbe. Cila është kjo skem? Do diku i cili, të cilit ja ka kryuar një pretekst për faqësuesin ndërkombëtar që është aty me këto rregullimet e ligjit zgjedhor, ka dhënë ca kushte të cilat ta nuk do të ja realizojnë dhe me qëllim që ai pasaj të kërkoj shkëputjen. I ben, kupton, djali mirë, djali keq. Good boy, bad boy, sa. Do kërkoj bashkimin. Tashi, po të shikosh nga zona Hercegovinës e jugut të Bosnjës, Republika Srpska, ka dy si ameba, kështu dhe një vend është shumë ngushtë dhe del në kufirin ku ndahet via e malit zi me Serbinë dhe Bosnjës. Në artë, po ta shikosh. Aty të shi, fillon Sanxhaku. Sanxhaku Serb ka 5.000 km katror. Republika Srpska ka 24.000 ose 25.000 km katror. Është gati sa Shqipëria. Është gati sa Shqipëria, po. Ashtu. Do ketë aty një konflikt të vogël dhe aty ku është via e malit. Po mi disku do ketë konflikt. Mi disku do ketë konflikt aty. Po aty më do ngrihen ata, do rebelohen, do thonë duam të bashkohemi me Serbinë, do marrin armët, do bëhet si anarki, kështu kupton. Perëndimi bën llogaritë veta. Krahas këtij rregullimit të kufimeve, do t'i japin Serbisë Republika Srpska, do t'i japin veriun e Mitrovicës, janë disa skenare aty nëse do përfshihet qyteti i Mitrovicës Veriore apo jo, dhe shqiptarët do marrin këte nga ana tjetër luginën e Preshevës. Nga ana tjetër. Do bëhen marrëveshje këto me luftra me konflikte. Po do bëhen pra me ca konflikte me që pastaj të ulen tavolinë. Po me kështu me shpallje në do krijojnë parlamente, do bën shpallje. Sanxhaku e ka bërë që më 91-92. Sanxhaku është i ndarë në dy pjesë. 160-170 mijë i ka Malizi. Janë kryesisht shqiptarë ata. Sanxhaku është pjesë e kujt aktualisht po flasim? Sanxhaku është ndarë me Serbisë, Bosnjë dhe Malizi. Se ka dhe ka dhe musliman. Një pjesë e Sanxhakut vjen deri në kufijtë e veriut të Kosovës. Ka Novi Pazarin, është marrë mbas luftrave ballkanike, e ka marrë. Pra atje popullsia është miks pra fetare, pra është ka dhe musliman dhe ortodoks? Ka 200.000 janë musliman që mbajnë veten kryesisht bosnjak. Ka një pjesë 5% mbajnë veten shqiptar. Dhe janë rreth 150.000 janë serb.
Pra, paka shumë gjysë për gjysë nda. Do të qojnë serbët nga ana lindore, më kupton, këte, pjesa këte e San Gjako do bashkohet me atë kanalin që është aty ku është bia e ndarjes e malit të zi, do me do bia e San Gjako, do bashkohet, do kryohet një ura atje, do bashkohet me Kosovën, edhe do kryohet ajo që ju kam thënë unë, Konfederata Arkshigjeta Myslimane Balkanike. Se kur i themi tashi na thon ky është i çmendur, kur realizohen pasaj dalin të gjithë bën analiza, e kemi ditur thon që do bëhet. Ja, më kupton? I ke dokumentuara. Ja, kjo është për sa i përket pjesës së veriut. Pasaj Ballkani do ketë probleme i gjithë, nuk do ketë vetëm tu, e kemi thënë edhe ti. Po Shqipëria do shpëton nga kjo histori? Çani 2024 bota do hyr në 4 orë. Botës janë kaputur zinxhirin. Po tani po flas për këtë. Ka shumë mundësi që ty po hyri në luftë Greqia me Turqinë, edhe jugu i Shqipërisë do hyr në një çik kaos, po në përgjithësi Shqipëria dhe bota shqiptare do të nuk do ketë vend për pansi. Duhet të mbaj politika pavarësisht çfarë analiza bëjmë ne. Ti je politikan dhe të flasësh si politikan është tjetër përgjegjësi, sepse ke jetën e popullit dhe janë momente të vështira. Dhe prandaj unë mendoj që në këto momente kjo goditja e politikës është bërë me qëllim që Shqipëria të ketë destabilitet politik në këto momente të vështira. Më kupton? Ose stabilitet. Po sepse duke e fal tani, duke eliminuar njërin palë. Tash shiko. Fili pa mënyrë edhe kjo palë me perëndimin ka qenë. Më kupton? Po me sa duket me një me sa duket me lojtar të perëndimit që s'jam në pushtet tani atje pra. Në një pallat me këta të gërus, ka dajtur vetëm Luli edhe nuk e di, kishte ndonjë teatresh apo. Shërbimi sekret rus, domethënë me përfaqësuesin e ambasadës, domethënë me përfaqësuesin e gërus në ambasadën ruse, Luli ka dajtur në një pallat. Kështu e kam unë informacionin me vite të tëra. Jo një pallat, pallate përballë. Po ku kanë dhënë çfarë kullo? Aty te zona e stadiumit. Edhe s'ka institucione shteti shqiptar, s'ka asnjë lidhje. Edhe unë aty kanë ndenjë, kështu që nuk është se ato lan ballë aty kanë ndenjë. Por romancieri i papars i Cako, po, sigurisht krijon asnjë. Është treguar sa bukur tregon më por. Edhe si krijon iden që shikoj se edhe mund të ketë ndonjë gjë. Po madje ti shpesh ke pi kafe aty po për ato ecje. Vërtet? Po. Kush ky pallat? Kemi pi kafe bash. Kush ky pallat? Aty te zona e stadiumit. A, po rreu, pa ti ka jetur bashkë më burë, ka shitë pasaj, se nga tërmeti pa ti në qojo. Te i palati ku ne pinim kafe, se Luli ishte të i tjetër për pa. Po, dakord, e di. Mos përmëndi memrat dhe lokale. Jo, e di, jo. Shushe. Më mi mos përmëndi memrat. Ose atë rasin të shpitar ta. Sa e përpukur që jajo. E, ca korç, plan ke për vitëri? Këtu në korç? Unë jam, jo, isha në korç për kështë. Jo, ka kena vitëneri, ku da pas nesë, më fërkutu. Tu, jam tradicional, e bime prindrit, nuk lëviz asnjëherë me familjen tim. Pesa ti kulla? Në familje, pastaj këthe nga jugu i Shqipërisë. Nuk dalësh jashtë këtë radhë. Jo, unë s'dal kur për vitri, nga që jam gjithmonë në shëtitje gjatë vitit, paktën vitri të... E ole dio! E pra, tani këshuëm me byllëm më bukur me Kun dhe me Cakon dhe këtë vit, 2023-in. Tani jam kurioz të di, se të dy janë kurioz, më shumë Cako se kulla në fakt, ishte më shumë kulla se Cako, e se mere vesh, po edhe unë bashkë me ta, a mund të shohim këtë legjendën e papar sepultura me këtë territori, me këtë klipin, sepse është më aktual se kur. Ata pales sa para, pa para sa koshe, kam bërë atë klip. Po në fakt, se atje lufta ka qenë gjithmonë prezente. Dhe prandaj është aktuale dhe sot. E kemi gati të ta shijojmë për që fiton me Kullun dhe me Cakun, territori.